A ka dhomë të lirë për dy persona? Tre persona. Ku bre tre persona, Valdet? Gruja, je tu ma harru që djalë. A ma me rëndësi problemet e qikës nënës madhe a t'mijat. Ti e ke marrë për hajrin edhe pushkë dishe me qitë. A na gruja jem, zinxhera në shpi nuk kim, këta i kanë qitë zinxherat jashtë. A pe sheh gruja që Po da, pe sheh qysh është bota, dikush i ka zinxherat në bar. Nëse djali nuk e don, S'kisha pas qef me pas edhe. E mos e dosh djali, ti mi gjo mu një 5.000 marka ho. Ku për mu? O Valdet! O Valdet! Ta merr menja bre bir ty me marrë qikën e nonës madhe për grue. Po more, a shkoj ta marrë? Jo, jo, unë gjo, unë gjo, unë gjo atë. Mos gabo me ia përmen emnin burrit e. Në qoftë se na e marrëm qat qikën e nanës të madhe, A kena me i dhonë 5.000 marka apet na a ju? Nëse ky vi që ju në merr qikën e nonës madhe, na s'kena me dhonë asnjë pare më, hiç. O? Jo. Për hajr, djali jem. Qyre vetë, shki! Qyre vetë, shki! Osa me! Qysh me në spital vesh të smute, qysh me lindë në këto midis malit? Qysh kena lindë na midis malit e s'na ka gjetë kurgjo. Veç gjinja e smut shkojnë në spital. Njëqind gole kem në shpi që pa janë ma spitali me ta. Qysh që kam? A me qikën e nonës madhe po më tradhton ti mua? Ku më gruja jem? Qysh s'po të vjen marre? Para se me ardhë ti, ato kanë dosht me feju me babën, e për qata më kanë mshelë në dhomë e s'më kanë lënë me të kallzu. Amanet kaurile, e ke lypë qikën e nonës madhe për nuse, për hajt kuft. Që magari, Unë duhet me ta bo për hajr ty. A pe sheh qika jem, një fjalë e jotja, boben tane e çon poshtë. Qysh bre babgjyshi, unë e bobe e kam ato. Apo, ta ka bo për hajr qikën e nonës madhe. Për ty jo, po për këtë dudukin. Me kanë mujtë bre drejtor edhe qëti Besnikut me ia kanë gjetë një nuse. Jo Besnikut, po mu unë bash kërkuj hiç. Vallahi boll mirë që e paske lonë. Se me pa ditë që kurrë n'jetë nuk martohna se rob pi teje s'kisha marrë.